Universiteti i Shkodrës Luigj Gurakuqi, Fakulteti i Drejtësisë organizoi një leksion të hapur me temë "Drejtësia përballë polarizimit", ku i ftuar ishte kryetari i Gjykatës së Lartë Sokol Sadushi. Pavarësia, përgjegjshmëria dhe besimi publik ishin temat që u diskutuan në këtë leksion të hapur me studentët. Le të jemi të drejtpërdrejtë. Pavarësia sot kërcënohet jo vetëm nga presionet e jashtme, nga politika, nga biznesi, por edhe nga një rrezik më i heshtur, konformizmi. Ka gjyqtarë që nuk janë nën presion nga askush, por gjithsesi zgjedhin rrugën e lehtë. Zgjedhin vendimin që nuk u krijon probleme dhe jo vendimin që është i drejtë. Kjo është një formë e heshtur e humbjes së pavarësisë. Sadushi u ndal dhe tek reforma në drejtësi. Ai theksoi se synimi është rikthimi i besimit te publiku përmes garantimit të pavarësisë. Vakancat e krijuara në sistem, nga largimi i një numri të madh gjyqtarësh, ka lënë gjykatat me ngarkesë të jashtëzakonshme. Vonesa në drejtësi është sot një nga problemet më të mprehta që has qytetari shqiptar. Ka çështje që presin me vite për të marrë një përgjigje. Ka qytetarë që kanë humbur besimin, jo sepse vendimi ishte i padrejtë, por sepse u dha kaq vonë sa humbi vlerën që duhet të kishte për të. Kësaj i shtohet një problem tjetër: paqëndrueshmëria në vendimmarrje. Kur gjykata të ndryshme apo dhe trupa të ndryshme brenda së njëjtës gjykatë japin vendime kontradiktore për një çështje të ngjashme, qytetari e humbet orientimin. Kjo dëmton rëndë sigurinë juridike dhe dobëson besimin te shteti i së drejtës. Ai veçoi gjithashtu edhe rëndësinë e edukimit profesional te brezi i ri i juristëve. Ju jeni në atë moshë dhe në atë fazë, në atë moment, kur mënyra se si po mësoni të mendoni, të gjykoni dhe të reagoni sot do të formësojë nesër karakterin tuaj profesional. Nëse mësoheni të dëgjoni para se të gjykoni, në të arsyetoni para se të reagoni, të mos pranoni gjëra vetëm sepse shumica i pranon, atëherë ju po bëheni gati për të qenë jo thjesht jurist, por shtylla të një shteti të së drejtës. Ndërsa Sadushi vlerësoi Universitetin e Shkodrës për formimin e studentëve të rinj dhe Fakultetin e Drejtësisë, teksa tre gjyqtarë të Gjykatës së Lartë që janë aktualisht kanë kryer studimet në këtë fakultet. Isha i surprizuar, po ju më surprizuat dhe me pyetjet dhe jam shumë i bindur që e kanë merituar ata studentë që kanë qenë pjesë e shkollës së magjistraturës, që kanë dalë nga ky fakultet dhe për të qenë pjesë e sistemit drejtësisë.